Sedi Ramos, Olci Ramos, Erion Veliet. Nëse, duhet korrigjuar pak, duhet korrigjuar, unë duhet korrigjoj pak Klevisin, korrigjoj, do të thënë, do ta modifikoj pak qendrën, sepse unë mendoj që Klevisi politikisht ka drejt kur thotë hyrë në burg, ministri, dakord. Në realitetin shqiptar nuk kam hyrë në burg ta, do hyn peshte vegjël, që do thotë shef komisariatit në atë kohë kush ka qenë. Po, pra, do gjeni roja. Pra, se thua, disa njerëz do sarfikohen. Po, nuk diskutohet, po jo në këto nivele. Sepse përballë për shembull aferës së inceratorëve, këto duken në Lora Kalamaj këto, këto janë gjëra të vogla fare. Po pati aq më tepër që ne vazhdojmë të paguajmë ja të mirë për inceratorëve. Peka, kur ke fabrikën e inceratorëve të djeksave, si thotë doktori, që është një fabrikë që vazhdon të thosë sa ditë, që është një aferë të mërshme që dhe vetë Rama nuk ka mohuar asnjëherë që është një aferë të mërshme, e ka pronuar qeveria. Është përgjegjësi individuale. Imagjino se duken këto pallate. Këto janë lotra për Kalamaj, domethënë janë gjëra. E ke parasysh që gjëra pasi në cip. Po ne sigurisht do bëjmë sikur këto janë skandale të papara. Unë thjesht do të di, bani Rama këtë ndonjë, bani një përgjegjësi juridike, prokuroria për shkakun SPAK. Edhe po marrim SPAK-un drejt